Vesa! Vesa! Erdo! Haide, çıkalım. Foleinon. Që ja babës edhe vlajt, bukun se është gati. Te cila orë janë? Te orë e dardë segër, bi jam. U, sa larkë! Moj bi jam, moj bi kisha shku vetë, po nuk jam ka mund, po më shef. Ani mai nu se shko jun, rida hati. Hajt, shko, shko, hajt. Shko ma shpesi anunt. Prej 5 në sabajt kan shku. Hajt, se shkova. Hajt, edhe unë i kom do vun, ti boj. Po thu, prej kure kemi shqit lopa, s'po kene, ha? Krejt hartë që ti kemi në bëndë. Se di shko me bo. Se di. Mirë më gjesi. Mirë më gjesi, mirë. Mirë më gjesi, o djallë. Fleta, non, fleta. Piri, non. Sa pushove? Pushove. Po shkoj po të shtroj bukën? Jo, ma non, qëpar buke? Sot kemi bes. Po dalën shere, pi kry do pun. Ani birë dil veç, mos i bjerë kakat unë i hasmit. Bjerë rrugës vjetër, se prap mundet me të provoku dikushe, ash dit që ne kanë dhonë bes, po s'pi dihet. Ajt bre bab, se kur kush nuk u mjef. Ditën e mirë. Zemra, non. Valla që ta shoke që ta jarona që i pota mu kanë gjithë bol. E s'po du me ngushtu ma shumë. Në ashta me shku ka kema? Në ashta ma zgat dorën edhe një. Po, valla. Kema na e klakin. A i na kupton. Valla edhe unë besoj që i ma këput konopin edhe këtë herë. O, Bob, për shka jetu mojt alti? Qka të duhet altia? Këshyri pun të ua pash, zotin. Bi, që ashtu është ta det, edhe ma ndej thuj në shtuci. Po duhet me mbaj se kemi një hasmëri. O, baba jem, ti nuk je njeri që vret dikan, për këta jam e sigurt. Motor, del dikush e provokon, e duhet një qindi spa tjetër. Se ashtu kështu ka tu një po flasin, që 25 ka mëjtë me nëzirë hakën e sërgjyshit. Shele bregojnë, se nuk e din qysh është puna. E qysh është puna, o Bob? Bi, është histori e gjatë. Ka dhëm që shka ka në puna, se jam shumë e friksume. Gjithë shka është në regullë, mësu friksa. Gjithë shka është në regullë. Veç është ta detë me mbajtë revolën me vetë. A detë? O, në ullu pak, o, shok jem. Ullu pak që aty të pushojmë. E unë që e kaloj këtë rrugë për gjithë ditë. Në tanë, në këtë tanë. Ti e mësuve, vla. Unë e veç më shelë. Një ditë njave të kena besë. Edhe fort po të kom lakmi. Se po punon. Në vala edhe pak edhe buks kena me hongër. Se di që shpo e bëjnë.
Valla, bol shtire keni. Edhe na nuk kemi ma. Ju bol na keni ndimu. Falenderit shumë. Kom vendos me dalim edhe ditve kur nuk kena bes. Me dalim me punu na isen. Sa për do buk. Valla, i s'kisha thanë sa është rrezik, o shoku jem. Po mu ashtu kështu kërkush nuk kom njef. Ani, ani. Ti e din, ama... Vesh ti kalzom kur t'gjen nëj pun, qëfar do qoft? Se ty t'ka ra me dale me punu. U bo, vlaqka. Bojmë diqka me kysmet. Ashta kur mlidhen burrat, bisedojnë e nëj falin. Se punë e mëshme është kjo. E qysh me hongër ne për diqka që e kam bot parit? Unë prej kur i kom pas 2 vjetë veç mshelja. Tash i kom 27. Kit drejt, o shoku jem. Si t'gjejnë e punë e ka, vjetë kalzoj të shpia. Vinëm kalzon të shpia, ama jo ndërsyt babes e nanës, se së mlojnë me dalë. U bo, vlaqko. Ngom, hajde me mune esë në shërë. Në mëngjes, shiemi të ky vend. I ka njoni do dru, kimi a qa. Veç ti bes nuk i. Po na e bëjmë një plan se qysh vjen ti. Hajde qojmë. Hajde. Hajde vla qko. Pa nuk u nitoj që ka jam, po nuk desh ta thash. Nuk i kisha mend kësaj, Dominon. Ka i ke quaj që ka jam. Ha, për bab. Talltia jote. A e dinoj non se baba pall ti nuk shkoj ke kërkun? Jo, jo, nuk shkon, unë e di shumë mirë. Po kujt mi thonë, a i nuk merë vesh? Qysh brenon, po unë nuk besoj se baba është njeri që vret dikan. E veç ty ta kam vra astrëgjyshin, motër. E hakun duhet me nëzirë. Për që talltia majtë mbres. Ti, djali jem shëlegone dhe rrëqa ty. Po, po, rri, rri unë për zinë. Rri, pi qaj. Pi qaj, po si, ka tu një pëfol, ka tu një pëfol. Po thojnë, e nushë me gjithë djallë të cana, se din kanë e kanë hasëm. E unë për një mes e din kanë e kam hasëm. E po, be bab, kanë e kina hasëm? Hasëm e kena na, unë e di, po... Po, shfar po, bab, shfar po. Duhet me kry këtë punë, duhet me marrë gjakun. Nuk është bashkë thjesht, djallë jem. Nuk është bashkë thjesht kjo punë. Po leni bratat prapambetnit, a kam bes ato hasmit? Po kanë, kanë një ditë njaftë e kanë. Qysh? Po a kanë me hongër, a kanë me pia, ta qysh jetojnë? Po të është me mendu para se mi angrej komë në pushkës ato. Nuk është kjo punë në regull, që mas 25 vjetëve me hongër dikush tjetër, nuk është as pak në regull. Pa, që aty përja nisën me fole, me pleshnu granimi, a shpije ka hongër dreqi. Ma mirë mshele gojen, për thamë. Ani be vlo, pe mshele gojen, po kjo punë nuk është mirë. Motër ti e re e nuk i din që ishë përshkojnë këta sene. Gjakun duhet të amarim, kjo punë duhet baru. Ka ku shikrynë këtë punë, po ti ki do punë tjera. Ajde e likos, ba, qarë punë është ka munë? Ti ki punë me shku, me ly arin, me lëqë, se po nartë në gjonja dimrit. Jo, ajo punë së është për mu. Dhe asë për mu së është. Jo, valla, asë për mu nuk është, edhe unë i këmbo do vjetë. Qaj e dika në paguim. Mi e gjej nesër, pas nesër e gjej dika e marë, e krynat po. Po li bregur rej se kaku, më zubër mera. Kemi kohë edhe 4 orë kemi bes. Po, më gru, po. Qërët? Mirëmbrama. Mirëmbrama, virë. Po, ku je jo djallë? Ku je deri tash? Po, isha me dzonë. Tu u këthyje, tu bisedu. Kemi shëtit e jemi knaqë. Zemra, namës. Që? Vetë sa u bënë e me rakë kotë. Po, në më ishë gjyrë qërët shnosh e rahat. Bob. A bon me dalë tinza me punu nëse? Jo.
As në dërmen mas shkon. Nuk e nevoj me dalë ti me punu. Baba është për atë punë. Mirë për bab. Kur një sen në shpiz në kamet? As buk me ongër. Kushtatë që s'na kamet sen në shpiz? E di. Krejt i di. Po ti krejt i din. Veç që nuk duhet me dalë nuk e din. Po duhet më shku me kërku bes prap. Në shta në japin. Pala u bëshëm. Me të mshilë që 25 vjetë. Më sa më keqë. Hej! Po unë mendova se vetë shallin. Valla ma rahat kështu. Tesho të burra vekon këtu në fes. Ajë se mu paskon të burë si kështë vesh kullet e grave. O burr, Iliri nuk është kërkon. Ku ka shku, maj? Nuk e di. Jo, jam të shku me e lyp dikun. Jo, edhe ty mundër me të vra. Që po dalun? Haj, me det, haj. Ishe blebir, në lan men të grez. Po ku e o djall? Po ka dale. Po ku e o bir, ku e? Po ka dale bre non, ka dale bre bab, se kon kon me punu. E me pruna i sen, ne i harqin shpik. Po mir mo bir, e din ti që nuk kena bes. Po e di, po mos u frigo se kon kon i vesh si gru. Tash se u desha. Dimri po afrohet shpejt. Do dru du t'mi porosit, qatohër du t'mi ly, dhe mas andejve shporrim. A gjithet dikan me ly qatohër? A gjithet dikan me ly qatohër? Arim, po, arim. Fola me një shok timin, than, do vidi kush nesër, pas nesër. Do vidi kush. Bolë mirë, valla, bolë mirë, se dimni shumë i ptohtë. A thua to që onë hasë marima neve, që shë presin dimërin, këtë ftohtë? Qa di që ta shodikan që shetit?
qa dite që nisi? E atë që ma pak më bëhet vonë mu se si e pret dyni naj. Ma ka dal, ma ka dal, o djallë jem, ke fillu mund diku prej kojshive. Ma bot o djallë, ma bot zemra nanës. Hajt, ma bot. Shko fol me metën, edhe porësiti që të drumë, let nëj bjenë. Edhe mandej t'ja paguim, t'a hek mi gali krejt. U bo, bab. Daud, erdha mi marrë qëto parët e druve. O meta, nuk mund është me më prita dhe pak me ta bon qarën. Po, be, Daud, po edhe unë jam ngusht. Haj se me lejnë e Zotit kam me ta bon qarën, po kur po të duhen? Po sa ma shpejt do t'ishtë e ma mirë. Të më gjatë jeta. Të më gjatë jeta. Djali. Mirë, mirë. Izdo se shkova. Izdo për i Zotit. Sa është e mundshme ma shpejt, mirë do t'ishte. Basamet! O, Basamet! O, Alalu! Qëshje, që e ki pun, të e mirë? Mirë. Babam që e për do dru që a ki një folë, në mujsh me i pru nesër? Jo, nesër nuk mujë, se s'kom. Shkoj unë në mali marë drutë, edhe mas 3-4 ditë e t'i bi. Po vjen bora e po mesin pa ta. Po mos o mërzit se t'i bi. Po, nushi që që është? Mirë, mirë, i fort, hala punon. I fort, keni hi në përgojat halkut. Këtë po të pojnë se që 25 vjetë s'po e marri halkun. Po m'jen keq me thonë, po kështu po flitot. Po ndoket se pa e marrë nuk këtë punë ndorë s'ka kur gjo. Po shumë friki me anë i krismën. Hajde i shala. Se kështu nuk bon. Shko ka shpija je, ruje edhe krye punën. Se jetën e ki për para, e të marri në përkom njerëz e lëgë më sandej. Po, valla, po, se ki keq. Edhe, nëse duhet, në hekar, ta jam. Jo, pa mërna, ke kemi, rirat, pa mërna. Mirë, lumë, po, vetë me hypak. Nuk kam ko, mirë mbeq. Njëtër e mirë, mas 3-4 dite, ti bi drut. U kryke pun, ditë e mirë. Miro pashin, hajt. Ilir! O, Ilir! Zam, hajte brenda. Jo, s'po kam kohë, Ilirim duheshte. Po, hajte të brenda. Jo, këtu jo, është. Po e presë këtu. Ilir? Erda. Zami. U je, Ilir? Që shë zon? U mirë. Mirë ti. Qa katre? A të thënë qa aparat punën që banë? Për bezet dhe ishën, bo. Kërë më rënda pik gjakën fëtyrë që këshme. Po më ne ju kaloj. Bile ka shimora edhe do sene, do harqë për në shpi. Mirë shumë. A mund është me shku nesër të njani, me e kry një punë, një gjashtë atarë më thasejka. Po, më bërë që shu. Mund është me dalë. Haj, nëse janë gjej qarën, ti vesh të regon ku duhet me shku edhe kur. Nesër, nëra 7, del të lugu. Vjen njani e të merë. U kry. Ika atërë se s'kam kohë. Miru papështë. Hajde, falenderit shumë.
Jalosh? Mirëmëngjes. Hajde. Me çto kemi luj murin tash apo? Po. Me çto që komboj e luj këtë faqe. Pastaj bëj një tjetër për faqen tjetër, edhe për këtë orën gjithashtu. Po. Po. Po s'del kjo për këtë orë. Pak është. Puna morën djem. Bab, që ky është e gjallit që kam e punu, kam e luj aurin. Mirë më gjesi, sotmi. Mirë më gjesi tjallash. A din me luj me dhaq. Po, besu që po. A din as din se kjo me të besume nuk shkon. A të bre, bab, se s'ka filozofi i parë, zotë nja. E marën loqin, e lujn, murin, u kry puna, din, apo, din. Po, po, arë veç që aty për funi se do mi po hinë. A të bre, bab, pa, që të shko, vazhdo pusho. Po, sarë që aty. Se djali nuk është në shpi. Haj, me detaj. Pas ka shku prap me punu. Aste shatë mija nuk janë aty. I zoti e rujt atë. Zoti e rujt. Ko... Ko me një qera, alo, më balidja. Shumë dë bon. E në me qaq. A ke punu dhe ma heret me losh këshu? O, punë s'kom lomë pa më punu. Prej ma t'keqes, dherin halon ma t'keqe. Kejti kom më. Ajtë se si dhjet jetës. Nështë edhe ti, bërë. Po, po shani pak, ha? Baj, po, ma. Njëra. Puna e mbarë, je pruna pa kuj. Ne. Pi, do të mirë. A po do më vla? Jo, zu. Ti baba dënë pak uj. Ja. Do të mirë. Ne. Pesa, ajde pas e mirë. Ajde. Dhe pas mujtë që me hargju që të latë që të përfuni, krejtë që të birat mësë me paslon, heqë kërkon deri këto me pru, u ka në mirë edhe që shë këja mërën bëbatë? Ramë, anëgjë. Ramë? Po. I kujneje? Jam i lutës. Aha, lutës. Mësë më arro fundin që tu, edhe... Mëshele... Qëtu? Qëtu, po. Deri në fond atje shko, qështu? U kryo, anëgjë. E, qashtu, hajde. Deri në fund t'i shkojnë që atë, veç edhe pak, deri ka fund t'i shkojnë që ashtë. Qashtë, shumirë është, shumirë është. Qato ma poshtë, mshele krejtë, shumirë. Shua pak ma poshtë, shumirë. Puna mora o punëtorë. Marë po që është. Të më gjatë jetë. Të më gjatë jetë. Djali. Lumit, qështë, a i mirë? Mirë. Qa i mirë, jo? Mirë, jo. A për dhez njo? Jo, nuk kom kohë. Po erdha me marë pak kapar për drutë. Besom se shumë kush më ka bërqë, kur kush më jepë. Po, kam bre qatë mjeshtër që aty mrena, edhe nuk prish punë, t'japë, si ti vish, drutën t'japë. Në sho, s'kan pa i ka tundi që po folin për ty. Pse, bremet? Po qysh be pse? Leje së hakon së benzer, po dhe hasme në ki marë për mjeshtër. Cilin hasëm? Po kishka po t'alim
parin, për kjo gjeli Daudit. Po mu më thaj lutës jam. Po qëfar lutë, be? Gjeli Daudit. Kok. As hasmin më smen njoftën, ha? Hade valla, bon shka dush. Volum! Tam thyrë, bab. Po. Shko bjerë me qatë alti. Me i herë. Urno, bab. Mend të kres po dojnë me mlonë e gru. Kuku, mas vetë për neve. Nuk po muj ma. Nuk po muj ma. Asë. Të lësh. Aqë. Që hakun. Falënderit shumë aqë. Kom pas shumë nevoj për këto parë. Që jemi shumë shpejt. Pa tjetër. Që jemi? Ditën e mirë, aqë. Ditën e mirë. Lëmë. Që po? Ke thonë po të me nëzirë hakun. Po. Me lesë me mzi po presë. Ky djali që punaj këto, të na. Është djali Daudit. Është djali hasmi tonë. Në rraltin, edhe shko vraje. Ama jo mrena katunet, jashtë katunet. Hajde lumë, a ka nëjë problem? Po. Stërgjysh ytë. Uk mala. E ka vra stërgjyshin tem. E unë? Unë duhet me marrë hak. Po. Ashtu është. Veç unë tash e kuptoj se ju jeni familja me cilën jemi në gjak. Kemi në thonë Aysem për herë të funit. Po. Vesh një amanet. Që të pare që i fitovat e ti. Ja qënë familjës temë.
se s'u ka ngel kur gjo për para shpirtit. Unë, që 25 vjetë jom i vdeku, pa fajnë të. Unë s'kom qka me hupë. Edhe ti e ki ngarkes me e kry këtë obligim. Qek unë ki. Kry obligimin. Bab, duhet me shku me kry një amanet. Voj zot i shpis. Voj zot i shpis. Mirë ditë. Vazhdo tjetër. Po, këtu është. Hajde urnani. Urnani mbret. Po burë, kemi misafirë. Mirë se t'vin. Hajde, bojrëm. Tot. Nush. Urnoni, ulloni. Qushja, burë? Pa mirë, e jo? Pa i. E di. E me i dore. Keq. Kogja keq. Ka marrë për një punë. E di. Lodhe, bac. Më kalëzoj djali që akon të ti dhe punu u papahirje ka bo. Se ne nuk kena pas besë. E po du me të falimderu se më kalëzoj që edhe djali atë lumi e kishte falë jetën. Nga këne, puna konë kështu. Nuk mujta me vra. E di. Prej se kamon e katalti, kur nuk ka pas pluma.
E kështu ke puna. Dad. Fjallët e halkut dhe lafët e katunit në kanë marrë qaf. Muë, ty edhe krejtve. Edhe... kam vendosë më ta falë. Prej sot, je i falën ti, familja jote edhe krejtë. Edhe do t'jemi miqë për herë. Kofë shpa që barë, të burë. Kofë shpa që barë. Falënderit shumë. Kofë shfaqe bardo, ka në. Kofë shfaqe bardo. Më derit, batë.